do të jemi në një lidhje direkte kolegun tim Simin Samardxhiu, i cili në fakt pasi ka përfunduar punën dhe takimin Biden-Putin, tani është vetëm për turizëm në Gjenevë. Simi, mirëmëngjes. Ilda, mirëmëngjes. Si të pata thënë, sot jam me në Gjenevë, duke bërë turistin, duke ngrënë çokoladë. E shoh Simi, jetë mundane. Më beso që është shumë e mirë. Nuk ka gjëza. Okej. Tani ti bëjmë një tur. Okej. Është aq e shtishme, se nuk ka gjë më të bukur tani është ditën, duke ngrënë çokoladë. O, zot. Okej, Zvicra mbahet për çokoladat. Kjo është pak por e sigurt, është një nga pak gjëra që nga shumë gjëra që Zvicra ka. Çokoladat, bankat. Liqeni, siç mund ta shikoni edhe nga pamjet që sill operatori Vladimir Grori, to janë një mrekulli e vërtet. Është dhe karuzeli ato që mund të është panoramik dhe është një mrekulli e vërtet. Po. Aroma e liqenit nuk ka të krahasuar me asgjë tjetër, Ilda. Dhe një zgjim në mëngjes në Gjenevë me këtë atmosferë, fatmirësisht nuk është aq vap sa dje. Është pak më freskët, po frymë pak një herë ndoshta ndikon edhe liqeni. Por Gjenevë është një mrekulli e vërtet. Unë kaq ditë të them, po dëgjoja edhe bisedën në studio për destinacione turistike shqiptare. Padyshim Shqipëria ka shumë vende të bukura, shumë vende të ngjashme me Zvicrën. Themi që veriu jonë është si Alpet e Zvicrës. Veriu jonë është si Alpet e Zvicrës. Por ne nuk kemi një qytet tillë, për fatin tonë keq, edhe pse bukuritë i kemi shumë herë ndoshta më të bukura se Zvicra, infrastruktura lë shumë për dëshiruar. Kurse këtu në Zvicër ti gjithçka mund të arrish me lehtësinë më të madhe. Kjo është Gjenevë. Një Gjenevë që sot i shkthyer normalitetit pas ditës së djeshme që ishte totalisht në shtet rrethim dhe po, ishte totalisht e bllokuar në shtet rrethim. Askush nuk mund të lëvizë lirshëm, duhet kaloje filtrat shumë të kontrolli, duhet të vizitë të kalojnë nëpër skanera, nëpër kontrole policore, ushtarake, çdo gjë të mundshme. Sot ne shijojmë Gjenevën, po shijojmë. Okej, edhe pa kohë sepse do duhet të rikthehemi sërish në Tiranë, por do ishte mirë të rrinim disa ditë për pushime, shijonim çokoladën, nuk po ha më shumë çokoladë sepse di që po i shtojnë nepsin juve në studio. Por do të hap pasaj, ju siguroj që do hap pasaj dhe do mendoj të sjell edhe ju. Do mundohet të sjell edhe ju çokoladë. Unë po ulem ndërkohë. Siç mund ta shikoni, njerëzit vijnë në jetën normalisht në Gjenevë. Po. Dhe atëherë unë po miropafshim sepse dua ta ha të çokoladë pa më shkrirë ende. Pa më shkrirë ende duhet ha çokoladën dhe ju uroj një ditë sa më të bukur në Tiranë, plot me freski dhe një fundjavë të mbar. Besoj se të hënën do jemi sërish në studio. Me shpresën që nuk do rrim këteja, shpresojmë, nuk ende se kemi ndarë mendje me operatorin Lat Grori, por nuk qëndruam këtej të hënën dhe jemi sërish në studio. Emision të mbarë dhe kalofi sa më bukur. Faleminderit Simi, shijoje çokoladën, gjithashtu dhe pamjen nga liqeni.